Besoj keni ndjekur situatën e fundit, krijuar së fundi në Veriun e Kosovës me bllokimin e kufive, mes Kosovës dhe Serbisë nga serbët lokal, duke sjell kështu dhe një tjetër përplasje mes Prishtinës dhe Beogradit zyrtar. Apo sunon Aleksandr Vučić me manovrat e tij ndarjen e Kosovës dhe grabitjen e Veriut? Po ndjek situatën në veri të Kosovës, në Bosnjë e Hercegovinë, përfshirë vendimin negativ të Milorad Dodik për të dekoruar Vladimir Putin. Po ndjek gjithashtu situatën në Malin e Zi, ku po humbiten shumë shanse për të ndjekur rrugën evropiane. Ajo në, pra po ndjek të gjitha këto çështje dhe ajo në veri të Kosovës është çështja më e rëndësishme. Është një situatë që të krijon shpërbërjen e Jugosllavisë. Dhe po, mund të themi që kemi një përpjekje të Beogradit për të ndarë Kosovën dhe për të pasur një status quo. Vazhdimi i status quo është shumë mirë për Serbinë dhe Rusinë gjithashtu. Përsa ko, Kosova nuk ka një shteg të pastër drejt njohjes së saj, kjo është mirë për Serbinë dhe Rusinë, pasi i lejon presidentit Vučić të shmangë kontrollet ndërkombëtare dhe të ruajë ndikimin e tij në Malin e Zi dhe në Bosnjë e Hercegovinë, duke e bërë këtë me mbështetjen e presidentit Putin, të cilit në këmbim nuk i ka kritikuar luftën në Ukrainë.